Administrata tatimore ka rikujtuar edhe një herë të gjithë tatim-paguesit mbi detyrimin për dorëzimin në kohë të deklaratave vjetore të vitit 2025, duke theksuar se data 31 mars mbetet afati i fundit i përcaktuar me ligj. Në një njoftim zyrtar, autoritetet fiskale u bë thirrje individëve dhe bizneseve që të mos lënë procesin për ditët e fundit, pasi kjo periudhë zakonisht shoqërohet me mingarkesë të sistemit elektronik dhe vështirësi teknike që mund të vonojnë dorëzimin. Dorëzimi i hershëm sipas administratës ndihmon në shmangjen e këtyre problematikave dhe garanton një proces më të qetë dhe më të sigurt për tatim-paguesit. Një nga zhvillimet kryesore këtë vit është unifikimi i afatit për të gjitha llojet e deklaratave vjetore, një ndryshim që synon të thjeshtoj procedurat dhe të rrisi efikasitetin administrativ. Ky afat i vetëm përfshin deklaratat e të ardhurave nga biznesi për persona fizik, deklaratat e të ardhura për korporatat dhe për subjektet juridik, si dhe për deklaratat e të ardhura personale për individët. Të dhënat e publikuara tregojnë se deri në këtë fazë procesi ka ecur me ritme të qëndrueshme. Dhjetra mijë tatim-pagues tashmë e kanë përmbushur detyrimin e tyre, megjithatë institucionet paralajmërojnë se numri i aplikimeve pritet të rritet ndjeshëm në ditët e fundit para afatit përfundimtar. Administrata tatimore thekson se mosdorëzimi në kohë apo deklarimi i vonuar sjell penalitete financiare, ndërsa respektimi i afatit është thelbësor për përmbushjen e detyrimeve ligjore dhe shmangjen e kostove shtesë për bizneset dhe individët.